13.3 Më shumë rreth raporteve. A i dini ju se për të bërë sherbetin e një baklavaje ose të kekut, raporti i sheqerit me ujin është 2:1, çka do të thotë 2 kg sheqer dhe 1 kg ujë. Pra, raporti na ndihmojnë ne për të krahasuar madhësitë. Gjithashtu ata na ndihmojnë që të kuptojmë marrëdhëniet ndërmjet pjesëve që përbëjnë të tërën dhe ndërmjet pjesëve dhe të së tërës. Në figurë për shembull, na është paraqitur një shishe e cila ka raportin 1:5, çka tregon se lëngu portokallit 1 pjesë e ka portokall dhe 5 pjesë i ka ujë për të krijuar atë shijen e lëngut të portokallit. Shohim së bashku në ushtrimin e parë, një shishe etil për shembull, ose një enë tjetër, e cila mund të kishte tërshër dhe ujë, ku një godë është tërshër dhe 2 goda janë ujë. Ne shpesh i përdorim raportet në receta dhe udhëzime të tjera për të bërë përzierje ose gatime. Ndryshon secilin grup të udhëzimeve në një raport. Për shembull, në rastin A, siç e thash, një godë tërshër do të përzihet në një shishe ose në një tas me 2 goda ujë, atëherë është raporti 1:2 i tërshërës me ujin. Por mund të ishte raporti i ujit me tërshërën, atëherë nëse i pari do të jepte ujë, do të vendosnim raportin 2:1 duke respektuar kështu radhën e të dhënave në kërkesë. Shihni dhe 2 rastet e tjera. Në ushtrimin 2, ne gjithashtu i përdorim raportet që të na ndihmojnë për të paraqitur sipërfaqe të mëdha nëpër harta. Shkruaj si raport situatat e mëposhtme, pra kujdes. Të 2 numrat në të njëjtë raport janë të shprehur në të njëjtën njësi. Pra, kujdes, të 2 numrat në raport janë të shprehur në të njëjtën njësi. Ju sjell ndërmend që ne duhet të përdorim shkallën e zvogëlimit ose të zmadhimit të hartave. Për shembull, po të lexoni, po të shkoni atje të shikoni shkallën 1/50, pra njësitë matse atje janë të njëjta. Pra në rastin e kërkesës sa ne kemi 1 cm në hartë, paraqit 1 metër në të vërtetë në teren. Kjo do të thotë se me që 1 metër është i barabartë me 100 cm, atëherë e paraqitur në shkallë zvogëlimi 1 cm në hartë janë 100 cm në teren dhe ne shkruajmë 1/100. Pra ju mund të shikoni shkallën e zvogëlimit në hartat tuaja, e cila paraqitet në këtë formë siç paraqitëm ne këtë raport. Pra nuk është gjë tjetër veç se një raport i tillë. Në rastin e kërkesës B, po e kemi të thjeshtë se të dyja i kemi në centimetër, por 25 me 50, ndryshe po të pjesëtonim lart dhe poshtë me 25, po ta shkronim si thyes, në fakt do të ishte edhe raporti 1:2. Pra 1 cm në hartë në fakt janë 2 cm në teren, ose 25 cm në hartë do të ishin të barabarta me 50 cm në teren. Shikoni rastin e tretë. Në ushtrimi 3, shkruaj raportet ndërmjet vajzave dhe djemve të klasës tënde. A mendoni se klasat e tjera kanë të njëjtin raport dhe pse? Sigurisht që kjo varet dhe nga numri i nxënësve në klasë dhe sa prej tyre janë vajza, sa prej tyre janë djem. Ushtrimi 4, në një kuti janë 3 sfera të bardha, 5 sfera të kuqe dhe 7 sfera të zeza. Shkruaj raportin ndërmjet sferave të bardha dhe të gjitha sferave. Pra këtu na duhet të gjejmë si fillim sa sfera janë gjithsej. 3 + 5, 8 + 7, 15. Pra të gjitha sferat janë 15. Me qenë se ne duam raportin e sferave të bardha me të gjitha sferat, në fakt ne kemi 3/15. Ose, nëse do të pjesëtonit me 3, raporti është 1/5. Një sferë
1/5 e sferave janë të bardha, ose raporti 3/15, ose dikush e thjeshtuar e thot raporti 1/5. Shikoni dhe dy rastet e tjera së bashku dhe me ushtrimet që i keni në fletën e punës.